Përshëndetje nga studia lajme, vetë dashur të leshikues të televizionit 3, si zakonisht do të japim edicionin e informativ, lajme do të fillojmë me më të rejat që ka ndodhur në vendin tonë. Nesër fillon fushata për zgjedhjet kuvendare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Përfaqësuesit të partive sot do të nënshkruajnë kodeksin për zgjedhje korrekte dhe demokratike. Në mbrëmje pas mesnatë përfundoi afati për të paraqitur për të votuar për të pafuqishmit dhe të sëmurët për të zgjedhur për zgjedhje presidenciale. Ka nesër deri më 22 prill në mesnatë fushata për zgjedhje presidenciale dhe ato parlamentare bivendosen, ndërsa fushata për zgjedhje parlamentare do të zhvillohet edhe gjatë heshtjes për zgjedhjeve presidenciale. Qeveria në seancën e djeshme vendosi që data 24 prill 2024 e mërkurë dhe 8 maj 2024 e mërkur të jenë ditë jo pune për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut me qëllim të mbar vajqës së zgjedhjeve për president të Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe zgjedhje për deputet në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe këto dy ditë nuk do të punohet. Qeveria në përputhje me ligjin për energjetik aprovoi vendim për përzgjedhjen të furnizuesit universal. Oferta më e mirë ishte e EVN Maqedonia, e cila do të vazhdojë të furnizojë vendin me rrymë elektrike. Kriteriumet për dhënien e vendimit ishin analizuar paraprakisht nga ekspertët. Do të ndalojmë plotësisht bigjozin, do të mbyllim kompanitë e kredive të shpejta dhe do të falim të gjithë borxhet e qytetarëve të marra si kredi të shpejta. Këto ishin porositë që kandidati për president nga radhët Ebren Arben Taravari përcolli nga Dibra në tubimin që u mbajt në sallën e Qendrës për Kulturë. Sipas tij, BDI ka instaluar sëmundjen e bigjozit, ndërsa nga paratë e shpenzuara të qytetarëve pasurojnë oligantët rusë e serb bashkë me pushtetarët e BDI-së. Por sot, kushdo që e viziton Dibrën, apo cilën do qytet shqiptar në Maqedonin e Veriut, kudo që e kthen kokën shek vetëm reklama, kazinosh, bastoresh, e lojrash tjera të fatit. Imaginoni, në Maqedonin e Veriut, qytetarët shpenzojnë për afërsish 1.7 milion euro në ditë në lojrat e fatit. Këto para mbushin xhepat e oligarkëve rus dhe serb dhe përmes tyre edhe xhepat e pushtetarëve të BDI-s. Bigjozi është një ves i keq, njësoj sikur narkomania. Çrregullimi nga lojrat e fatit është klasifikuar si sëmundje nga Asambleja Botërore e Shëndetësisë në vitin 2019. Sëmundjen e bigjozit na e ka instaluar dhe promovuar fatkeqësisht BDI-a në çdo cep të ladjeve tona. Kjo sëmundje simbolizohet me llotarinë e artangrupit, po i shkatron familjet tona, po e shkatron shoqërinë tonë. Për të thelluar edhe më shumë probleme dhe për të siguruar edhe më shumë fitime për vete, industria e bigjozit e përkrahur nga klani i kazinove, ka mundësuar edhe qasje të shpejt në kredit të shpejt. Qasja e lehtë dhe e shpejt në para me fajde të lartë, i ka zhytur bashkëqytetarët tanë në borxhe. Qytetarët tonë varfërohen, ndërsa sa shumë jalkovi dhe oligarkët rusë dhe sërë pasuronë. Në tubimin e tij përpara Dibranëve folën edhe liderët e partive politike që janë në koalicionin Vlen, edhe ato Bilal Kasami, Izet Mexhiti, Afrim Gashi dhe Bekim Qoku. Në emër të vendvendosjes, ata thanë se Taravari do të fitoj këtë garë për president. Pas dite në Dibër, mitingu promovues për president do të mbaj edhe Stevo Pendaroski, kandidati LSDM-s dhe koalicionit. Pendaroski, si që informuan për fajsuesit të shtabi zjedhor, mitingun do të mbaj në salën të hotelit Venecë në Dibër.
Takimi i dyumet, një nga Maqedonia e Veriut dhe një nga Shqipëria, kanë filluar bashkëpunimin mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë. Bëhet fjalë për televizionin 3 të Tibrës dhe mediumi Bulqiza Ime nga Bulqiza e Shqipërisë. Në kuadër të këtij projekti u mbajt një tryezë rrumbullakët dhe trajnim për gazetarët, mediave dhe gazetarë të lirë. Në fokus ishte raportimi ndërkufitar. Në kuadër të këtij projekti sinohet krijimi i bashkëpunimit mediatik midis dy qyteteve kufitare për të raportuar çështjet në interes publike. Por ky projekt shërben edhe për ngritjen e urave të bashkëpunimit. Në takimin në fjalë, Vladimir Karaj, gazetar dhe redaktor i disa mediumeve dhe gazetar investigativ, ofroi disa strategji të nevojshme për të kryer hulumtimin gazetarek që kanë të bëjnë me marrëdhënie ndërkufitare. Bëhet fjalë për projekte B6 Media që ka të bëjnë me lirinë e mediave në Ballkanin Perëndimor. Mbështetja e programit është nga Sustia Media e financuar nga Bashkimi Evropian dhe Qeveria Gjermane. Implementues është organizata GIS Albania, DV Akademia dhe Internews. Në 9-vjeçarin Said Najdeni në Dibër ka një numër të theksuar të aktiviteteve post angazhimeve të rregullta shkollore. Në Qendrën për Kulturë, kjo 9-vjeçari organizoi programin muzikor në të cilën pika kryesore kishin nxënësi nga kjo shkollë. Gjithashtu ishin organizuar edhe ekspozite profesoreshës Albulena Regja Kaba. Siç e informuan organizatorët, ky aktivitet është realizuar së bashku me organizatën komunale të Kryqit të Kuq në Dibër. I njëjti burim kuptoi se mjetet e fituara nga ki program do të dedikohen për projekte humanitare të cilët do të i realizojnë nxënësit në kuadrin mësimor në shkollën Said Najdeni dhe me përkrahje të Kryqit të Kuq komunal. Në Dibër, dita e pazarit është dita e shtunë. Pazari gjel për të shumë i pasur, por kohën e fundit dibranët kanë dëshirë që të blejnë prodhime lokale bujqësore. Gjatë vizitës i abëm tregu të gjelbër nga ana e bashkëqytetarëve tanë, u informuan se gjatë hyrjes në treg qytetarët kërkojnë prodhime vendas bio që shiten nga ana e bujqëve dibran ose nga qendër Zhupa. Ata thonë se në Dibër dhe rajon ka më shumë bio prodhime. Kjo situatë kohën e fundit rritet me dinamik të shpejtë, kështu se të gjithë prodhimet bujqësore nga bujqët tanë shiten shumë shpejt. Kjo ka të bëjë për të gjithë prodhimet bujqësore dhe blektoriale. Edhe përkundër çmimeve të larta të këtyre prodhimeve, dibranët ka vendosur që ata t'i porosisin dhe t'i blejnë sa më shpejt. Viteve të fundit në Tipër është i madh numri i shtetasve të Shqipërisë që vinë special për të furnizuar me karburante. Në bisedën që kishim me disa pronar të pikave të karburanteve në Tipër dhe rajone informuan se mbi 60% të karburanteve e blen shtetasi shqiptar. Gjithashtu biseduam edhe me disa shtetas të Shqipërisë të cilët me automjetet e tyre i kontaktuam në pikat e karburantit. Ato thonë se këtu në Maqedoninë e Veriut karburanti është shumë i lirë në krahasim me Shqipërinë, por gjithashtu kështu është edhe me kualitet të lartë. Shikues të respektuar, këto ishin lajmet, bashkë, miru pafshim.